Për të tretin vit rradhazi u organizuan në Shllak festa e Geshtenjave. Banorët e zonës, por edhe mjaft vizitorë të ardhur nga Shkodra, Dukagjini, Malesia, Madhe, Gjakova, tjerë, u bën pjesë një feste popullore, e cila nisi 3 vite më parë. Iniciator i saj ishte operatori Mark Gjeka, i cili po e promovon parreshtur në rrjetet sociale dhe media këtë krahin, nxitur nga një dashurie madhe për vendlindjen e tij. E ndërsa nismën e Markut e kanë mbështetur edhe banorët e zonës, të cilët këtë vit duket se janë organizuar së bashku dhe kanë realizuar një fest mjaft të bukur, të ndihmuar nga familitari Dom Marian Gjenesha dhe të rinë të zonës. Mirë se keni ardhur në festën e Geshtenjave në Shllak. Është një kënaqësi shumë e madhe për ne që kemi sot këtu, sidomos ata që kanë zgjedhur të bëjnë kilometra të tëra për të ardhur dhe respektuar banorët e zonës. Tretin vjet rradhazi ne kena organizu këtë fest, e cilën e kena quajt festën e Geshtenjes. Uroj që t'ja kaloni sa më mirë, e mirë se keni ardhur. E rëndësishme është mbledhje tan bashk, me bëa diçka për këtë zonë. Mirë ardhshi sa herë vini. Sidomos ju të zonës këtu, sepse kalla e prej atyre që janë prej Shllakut. Sidomos ju të zonës, hajdeni sa më shpesh, mos e harroni vendin tuaj, sepse Shllaku është primen një pasuni natyrore, ju e dini shumë mirë, me bimë të ndryshme, që edhe këtë e dini shumë mirë. Prandaj fakti se na mbledh këtu na animon për më mbledh prapë edhe rreth tjera për festa të ndryshme. Shllaku ka tradita të veta që nderojnë në histori dhe i bëjnë nder historisë, shquhet për personalitete të shquara në të gjitha fushat, jo vetëm për atletar, patriot, në luftëtar, trimo dhe bojar që kanë qenë vazhdimisht, por edhe për intelektual të nivelit larta e në kryet të kësaj elite që ndron mitologu i mall shqiptar, njohësi më i mirë i malleve shqiptare, martiri i kishës katolike, atë Bernardin Palaj. Unë në emër të bashkisë Vodensit të juroj gëzuar festën e Geshtenjave. Kjo fest të bëhet tradicionale dhe ta festojmë për çdo vit dhe më mirë, gjithmonë më mirë inshallah. Zona e Shllakut ka probleme me rrugët, por besoj shumë shpejt me investimet e bashkisë Vodensit do fillojmë përmirëmbajtjen e rrugës Shllakut. Shllaku ka 333 hektar gështenja të shtrira në një sipërfaqe, prej 129.32 km katror në gjithë njësin. Gështenjat janë shekullore dhe kanë birë në mënyrë naturale dhe vetëm 10 hektar janë të mbjella nga dora njëriut. Prandaj Shllaku e meriton një festë të tillë, ndërsa qëllimi i kësaj feste është tërheqja e vëmendjes nga kjo zonë që po braktiset si nga pushteti vendor ashtu edhe nga banorët, të cilët në mungesë të kushteve për jetesë kanë emigruar për një jetë më të mirë. Është një zonë e pa eksploruar. Dhe kjo festë që bëhet për mua është jashtëzakonisht e mirë, është një sinjal për njerëzit që të kthehen në këtë zonë të braktisur. Okay, shumë e mirë. Shllaku të pëlqen? Po, tjetër, se cila zonë ka veçantit e veta. Edhe Shllaku është një vend i veçantë, ka një bukuri natyrore, ka një gjallëri, do më thanë, në zhvillimin e bimësis. Ndërkohë që ti ke lindur në Gjakov, po... U kam lindur në Gjakov. Stërgjyshi jot? Stërgjyshi jem mund të jetë nga Shllaku i Gjakov. Qarë vendi Shllakut? Shllaku këtu, nga Shllaku, se... Fshati apo? Eksakt nuk e di, nuk mund të di, jo. Nuk e di informacion për të, por që ti e di që... Po, di që jam nga Shllaku i Shkodrës. Ndërkohë që ky është miku jot, që ka ardhur me ty. Emri jot? Në gjithë të mërinë nga Gjakova. Nga Gjakova. Por në Fadilin e kom mik, motër në Fadilit e kom pas, të ndjerën. Edhe kom ardhë për hirë të Fadilit. Unë për ndryshë jam alpinist, jam mirëditor me origjinë. A, po jemi bërë bashkë atyre, se dhe unë mirëditore, shikomo si bashkohemi bashkë morë origjina. Atmosfera e kësaj feste u zbukurua akoma më tepër me valltarët e famullisë së Shllakut me vallet e tyre të realizuara aq mirë. Mëtej, famullitari Dom Mariani ka ftuar miq të ardhur në festë të shijonin gatimet tradicionale të zonës, e sidomos gështenjat, kështu banorët kanë treguar edhe një herë bujarinë e madhe që i karakterizon.